Podu ti do Bruna. Faleminderit i nderuar kryesues i seancës, të nderuar pranishëm, koleg, miq, dashamir. Tema ime për sot do të jetë trajtimi të Savufit nga Ferit Vokopola në revistën Jerov. Ferit Vokopola bëri emër jo vetëm si adhëtar i devotshëm, por edhe si diplomat, jurist dhe publicist, që la mendime me vlerë edhe në fushën e publicistikës. Kontributi i Ferit Kontributi i Ferit Vokopolës është shumë dimensional. Ka qenë besimtar, adhëtar, filozof, esejist, poet, ka shkruar e ka përkthyer poezi. Është marrë me tasavuf, ka qenë dervish dhe shej sufi. Shkrimet e tij janë botuar kryesisht në revistën Zani i Nalt, që dilte në Tiranë prej tetorit të vitit 1923 deri në muajin prill të vitit 39. Kurse nga viti 39-44 boton në revistën Kultura Islame, e përmuajshme fetare, ditënore, artistike, letrare, organi komunitetit musliman shqiptar në Tiranë. Por në kësaj radhe do të përqendrohemi në një nga segmentet e çmuara të veprimtarisë së tij, si themelues dhe kryeredaktor i revistës Njeriu dhe autor i shumë punimeve me vlerë kombëtare dhe fetare. Ferit Vokopola lindi në Berat me 18 gusht 1887, por familja e tij ishte me origjinë nga Vokopola, e cila rezulton një qendër e rëndësishme me objekte kulti dhe social-kulturore dhe një lidhjesh me zonës së Berat Skarparit dhe Përmetit. Dit u vendos në lagjin Murat Çelepi në Berat në fillim të shekullit 19. Ajo nuk i shputi lidhet me vendin e origjinës. Ferit Vokopola në vitin 1938 në Tiranë arriti të afroj katër tarikatet: tarikati Sadi, Rufai, Kadri dhe Tijani, të cilat u bashkuan dhe krijuan organizatën e tyre me emrin Drita Hynore, e cila kishte për qëllim, përveç zbatimit të dispozitave islame, edhe ngritjen, lartësimin, edukimin, pastrimin frymor shpirtëror. Me idenë dhe ndimin e tij, në kurrin e vitit 1942, në Tiranë filloi të publikohet një revistë re fetare, letrare, kulturore, sentimentale. Mirë po mbi të gjitha, i kishte vu vetës detyrë të rëndësishme që të shkruante mbi jetën mistike të njërit, duke ndjekur historinë sipas tij 12.000 vjeçare, plot pohime dhe mohime problematike. Në numrin e dytë të revistës Njeriu, ai shkruan artikullin Në pragun e mistereve, ku bën përpjekje për gjetjen e fuqisë tetoksore që sa i formën njëriut që e hieshoj atë me figurën e bukur, e frëmëzoj me shpirtin tepër të shkëlqyrë. Në këtë artikull përpiqet të përkufizoj mendimet e studimet të përgjithshme analitike, duke hedhur syt në fazat e historisë misticizmit, si pas ti që nga bota vjetër egyptiane duke kaluar të popujt dhe shprendësin a jetëve të Kuranit, haditheve të profetit Muhammed dhe traditen metagiografike dhe kozmohistorike, të dietarëve me urti eksistenciale, është mërtuar ndryshe edhe si misticizëm islam. Me interes është edhe shkrimi i tij me rastin e 30 vjetorit të pavarësisë, ngritja e flamurit kombëtar. Është një reflektim i kujtimeve të tij. Ai në moshën 25 vjeçore ishte pjesëmarrës i aktit patriotik në shpallën e pavarësisë së Shqipërisë. E përshkruan me ulësi itinerarin e ardhjes së Ismail Qemalit nga Evropa në Shqipëri, si edhe angazhimet rrëth organizimit të delegatëve për pritin e ti. Në krye artikullin me numërit të 7 të revistës Njeriu, me nën titull Rëndësia pikës në misterin misticizmin atomizmit, autori dëshiron të jap një shpjegim rrëth brëndësit që zhvillon kuptimi pikës në të savuf. Pika nga rëndësia saj është edhe para idesë pakufishmes në sferën epistemologjike dhe ontologjike, ku atë e lidhë si substancë me gjithë identitetet dhe diversitetet e qeshtjeve më rëndësi kryesore të jetës. Një vend mëritor në këtë revistë, zëpunimi Kush shkon njerëzimi,
Në këtë artikull, autori elaboron përqarjet e mosmarrveshjes, burimet e cilave janë shumë të thella. Vokopola gjykon pa anshëm mbi këto probleme të koklavitura sipas tij, shkaqet, shtysat, kanë lidhur bashkë me elementin shtazor brenda njerëzit, brenda natyrës njerëzore. Si argument për këtë, ai sjell tragjedinë e parë njerëzore, vrasjen e Kainit nga Abeli. Gjatë derdhje, kjo e përsëritë vazhdimisht në mas të madhe nga përdorimi i mjeteve shkatruse që ka krijuar teknika moderne, por megjithatë plot mundime dhe përpjekje kundër njëri tjetrit e kundër natyrës për trumfin njerëzor. E nëse ka mbritur sot shtetërimi, duhet ditur se ky përparim i detyrohet të veçuajtrave të cilët ai quan rrugëheqësve të mëdhenj që shpëndan errësirat e padijes, mahën të dritës së mendjes dhe intuitës shpirtërore. Në numërin 12 të të njëjtës revistë, Freud Vokopola në punimin Pse përpiqen dy shpirta, paraqet çdo anë të kësaj bote, çdo fushë aktivitetit njerëzor, përpjekjet e dy shpirtrave njëri me tjetrin me një hop që shtohet çdo ditë dhe që tërhiqen njeriu drejt pakuptimësisë së çastit, si dhuratë për një të ardhme të dyshimt. Këto dy shpirtra që nuk afrohen me njëri tjetrin, përbëhen prej mendësisë së vjetër të asaj të res, prej dy botrave të ndryshme e të pakuptueshme. E pra, nuk mund të pajtohen kurrë pa ju shmangur secili çaçeve të ekstremitetit e pa i ushtruar arsyetimit të vërtet që kërkon realiteti së mirë së përgjithshme. Revista në fjalë, si për nga përmbajtja që shtillon, ashtu edhe për nga thellësia kohore që trajton dhe mbashtrimi mbështetur jo vetëm që përbën një arritje të pakontestueshme të autorit, po edhe një vlerë fletore, kulturore, shoqërore, politike dhe letrare, sidomos këmtaria e tij poetike. Në këtë revistë është poema e tij ku spikat mendimi i thellë filozofiko-fetar, i cili përpiqet të futet në misterat e gjithësisë e të besimit. Midis poezive më të mira që publikoi në revistën Njeriu, sipas mendimit tim janë Thesari i Psheft, Besimi i Halukut, Të Falmi Naimit, Misteri i Qarkësisë, Bashtrimi i Gjithësisë, Drita në Pasqyrë, Zbët kur gjohë papara, Aeroplani i Luftës, Pika përmbledhëse e tjera. Një punim të veçantuar autori ja kushton çështës vuajtjes e jetës dhe zëri shpëtimit, ku mundua të sjellë një perceptim më të qartë të vuajtjes. Në funksion të këtyre linjave, autori ka trajtuar fetë në artikullin Qëllimi njëshim i feve. Ai përqendrohet në atë se duke mos qenë e mundur të dihet e vërteta esenciale e kësaj bote, mendja e njerëzve të arritur gjithsinë e kanë quajtur sheshi i fenomeneve. Por Vokopola vrenë se po të shikohen qeshtet në syrën e këthjel të fesë, ose të filozofisë si edhe të shkencës, du të shihet se gjitha fenomenet të çdo kategorie ju përshtaten e ju lidhe një varkë fuqive të ndryshme, që shfaqen në trajte natyrore, faktore, sociale dhe impresioneve morale. Prandaj autori i referohet shumë dietarve të cilë thonë se feja ekziston në këtë botë qysh për korave të moqme që nuk i përshkruan historia, dhe si njëru, si pas kohës, dhe ambientit e ka pasur një farë besimi në çdo periudhë kohore. Në artikullin e TVUs, atë unë njoha, duke vlerësuar krijimin e shtetit të pavarur shqiptar si premisë politike themeluar për një zhvillim të gjitha kapaciteteve shqiptare, Freud Vokopola me rastin e 100 vjetorit të lindjes së Ismail Qemalit evokon kujtime nga momenti kryesor të takimit me të. Siç kuptohet nga ky shkrim, ai Ismail Qemalin e donte, e respektonte thellësisht duke qenë i shtyrë drejt për drejt për një fuqie të brendshme dhe një faktori të jashtëzakonshëm. Ai shpalosi disa takime me të, por veçën atë me çastin vendimtar për Shqipërinë, shumë më të ndryshëm se herë të tjera. Shprehjet e të cilët ishin ato moment urtësia, dashuria shëmbullore për të gjithë. Revista Një Fjalë paraqet një aspekt të pandryquar të aktivitetit dhe angazhimit të tij në historinë e jetës fetare të shqiptarëve. Në këtë revistë vrehet përmbajtja e lloj-llojshme, por edhe origjinaliteti i mendimit, duke përshtatur mendimet e tij me nivelin e masës dhe rrethana të kohës. Elaborimet e tasavufit nga Freud Vokopola, të mbashtruar në revistën Njeriu, kanë edhe vlerë aktuale dhe shërbejnë jo vetëm për ta njohur të tasavufin, por edhe për të ndërtuar gjykime të drejta lidhur me zgjidhjen e problemeve të tashme morale shpirtërore. Ju faleminderit për vëmendjen.
Mendimi i Dobruna ishte një përshkrim i jetës dhe i veprimtarisë dhe i fushës së ndikimit të Ferit Vogopolu, si një nga firmëtarët e aktit të pavarësisë në vitin 1912. Dhe Dobruna i bëri një përmbledhje dhe mesazhit që Ferit Vogopola dhe përçoi tek lexuesit shqiptar dhe mesazhit të unitetit, mënyrës se si